Është premte sportive, kam përshtypjen duket edhe nga outfiti, kështu të paktën e quajmë ne. Po megjithashtu një premte që na drejton drejt fundjavës. Është një premte me diell dhe për këtë arsye mendoj jeni shumë po shumë të lumtur. Kështu që përshëndetje gjithë ju që vendoset që këtë ditë me diell mos dilni të pini ndonjë kafe dikund, të vegetoni, po qëndroni në shtëpinë tuaj, duke qenë fan lover, duke ndjekur fan day, duke qëndruar me ne në vim, në 2 orët në vim, ku do të përcjellni shumë çka, po mbi të gjitha do të përcjellni me energji të mirë, edhe shumë puthje virtuale. Mua për të gjithë ju. Sot në fakt është dita e Likeship Top 10, kështu të paktën e quajmë ne, ku sjellim ndryshe produktorët më të mirë shqiptarë, ose më saktë kemi ndërtuar kështu votave tuaja në intv.com/top10 një chart muzikor me këngët më të mira shqip. Nga vendi 10 tek vendi i parë do t'i sillim pak më vonë, por jo vetëm kaq, do të kemi thashë theme apo lajmet e fundit sa i takojnë personazheve të njohur shqiptar, thashë theme dhe lajmet e fundit sa i takojnë personazheve të njohur në mbar botën, duke përfshirë këtu dhe Rianën. E të tjerë të tjerë. Do përbëjmë thashë theme të lagjes tonë dhe thashë theme të lagjes së ngjitur që është Hollywoodi i dashur. Kështu që do kemi një mori informacionesh për cilë. Sot është Day of Silence, se çfarë do të thotë dhe si fillohet kjo Day of Silence, nuk e di, por nëse ka një gjë që nuk e kam qejf është qetësia, me të ndërrit. Mua më pëlqen zhurma, ritmi, rrëmuja, të tilla gjëra, i kam shumë qejf se t'japin gjallëri. E dini kush feston ditë lindje një ndër vajzat më energjike ever? Genta Ismaili feston ditë lindje sot, për 35 vjeç bën Genta, së fundmi ka si produksionin e saj Zjarr, që është Zjarr si Genta, të cilën ne kemi sjellë edhe në Fan Day, kemi sjellë pak ditë më herët si Hot of the Day. Genta vazhdon të jetë në top form, edhe përveç se këndon një tjetër super mega talent i saj është të kërcehet, bëj ta lëvizje akrobatike të çmendura që besoj nuk do t'i ndalojë edhe për ca vite me radhë. Kështu që gëzuar për Genta Ismailin, që një pjesë të mirë të produksioneve të saj muzikore ne i dimë të vërtet përmendësh. DJ i famshëm spanjoll që njihet për këngën Loca People, Sac Noel, sot feston 36 vjetorin, që nga vetëm një vit më i madh se Genta Ismaili. Sot pak, përpos Likeship Top 10, përpos lajmeve kryesore që do të sjellim, ne kemi edhe, më falni një minutë, është video ku një personazh i përzgjedhur kthen përgjigje dhe flet me ne ose komunikon me ndjekësit vetëm brenda një minuti. Edhe i zgjedhuri për të mbyllur javën është një miku im shumë i mirë, po edhe miku i mëngjeseve tuaja këtu në Inn, Flavio. Kështu që se çfarë ka thënë Flavio, që çfarë nuk thot, po çfarë nuk thot, brenda një minute dhe e ka patur, po vështirë ti përmbledh mendimet e tij vetëm në 60 sekonda. Ne do ta zbulojmë pak më vonë. Dhe një detaj interesant është që gjithë video është xhiruar sot në mëngjes, edhe do ta zbulojmë po sot, domethënë është nga këto video, të falni minutat e sa po dal nga furra. Madje pak më vonë do t'ju tregoj edhe një detaj interesant që fshihet në backstage, teksa xhironin edhe bëni gati videon e mfal një minutë. Tani, ne do të sillim në fakt një këngë shumë interesante në hyrje të Fan Day, duke qenë se është The Birthday Boy Sac Noel. Produksioni i tij më i dëgjuar në gjithë repertorin e këngëve është Loca People, që në 2011-ën është lançuar, po është pritur shumë mirë nga publiku, edhe atëherë u bë edhe shumë virale. Kështu që për të nisur një të premte të çmendur, na duhet një Loca People. Unë jam në habitatin tim tani, do më thënë nëse ka diçka, nëse më herët më humbisni në vëmëndin komplet lojërat, fillosha e luaja në telefon edhe nuk ishte Fatma aty për një 10 minutat të mira në baset e më shumë. Tani, habitatin imi preferuar është youth, kështu që ku janë gjithë youth sa që i përshëndesim shumë, një dërgojmë shumë puthje. Unë kam patur Fatin të kem kontaktin e parë me youth sëtë.
aq më tepër të kem aplikacionin edhe kam shumë qejf ta shoh dhe ta studioj edhe ta mendoj mirë. Kështu që kam marrë mesazhet shumë ndan fakt që shumë po e shijojnë maksimum edhe po dëgjojmë gjithandej këtë të termin Youtha edhe gjërat e mira që vijnë nga Youth Application. Që jam e sigurt që e keni telefon se nëse nuk e keni telefon nuk e di ç'bëni dhe si mund të jeni kaq pa guxim. Se duhet guxosh për të bërë gjëra të bukura edhe guximi është për të gjithë të rinj dhe për gjithë Youthat. Tani nuk e di nëse kam përshtypjen e keni marrë vesh, po me Share the Win, duke bërë share kodin personal me miqtë tuaj, gjithmonë me Youth, ti ke mundësinë për të marrë dhe për të përfituar deri në 199 GB, që është super qefi pa parë, dhe nëse deri më parë keni njohur limite, tani me Youth është e sigurt të njihni limite. Do t'ju shpjegoj të ditët në vijim në mënyrën më të zakonshme të mundshme, edhe mbi gjitha do t'ju vëzë në provë që të më dërgoni foto të gjithë ju që përdorni aplikacionin Youth, edhe kur do të rregohet më kreativi. Mbase do kemi ndonjë lajm të mirë për to. Kështu që bëni mirë të guxoni. Ndërkohë ju tek Youth, Youthista të gjithë kanë mundësi të kenë edhe Giga Cube, duke arritur të përfitojnë edhe 10 GB bonus dhe ne të gjithë e dim shumë mirë se sa varet jeta jonë nga gigabajt, nga interneti, nga mesazhet, nga paketat, nga minutat, për këtë jemi të gjithë domosdoshmë kemi një emërues për bashkët, por nëse ti guxon edhe guxon me Youth, do marrësh vetë lajme të mira nga Vodafone Albania dhe këtë e kemi diskutuar. Për shkakun këtu duhet ja themi edhe Riana, sepse Riana nuk i takon Youthistave, se është çik më erritur se çtuhet për qenë pjesë e Youth. Gjithsesi, ajo na ka dhënë një lajm tjetër kohën e fundit, në një moment ku ne presim shumë që Riana për shembull të sillni produksione muzikore, të bëjë një këngë, kjo sikur për ton të bëj muzikë, edhe thot, "Ok, po bëj film." Ndërkohë, kështu që flitet që shumë shpejt ajo do të vijë me aktorin Childish Gambino në një film muzikor të titulluar Guava Island. Kështu që tash edhe me që po qarkullojnë aktualisht është që filmi do të shfaqet për herë të parë në editorin e këtij vitit në Coachella. Edhe po bëhet nami, domethënë pak ditë më herë të fol për dokumentarin e Beyoncé, tani vëmendjen maksimale e ka marr fakti që Rihanna po sjell një film ku do të shfaqet edhe si aktore. Kështu që kam përshtypjen fansat e Rihannës e kanë marr shumë të qartë informacione, mund ta keni parë me miliona herë trailerin, nuk dua të zgjatem me këtë çështje. Do të shkojmë tek një muhabet që na intereson më shumë se këto çështje serioze të filmave, po para kësaj do të dua të them që në inlife.al për shembull ju keni një kategori movies ku merrni update-in jo vetëm për filmat e fundit, po edhe për këtë rastin e Rihannës. Po ato që na interesojnë janë këto disat nga filmet e zënkat, sidomos mes shoqeve të famshëm, siç mund të jetë Jordan Woods edhe Kylie Jenner. Kjo Jordan ka postuar në Instagram një foto ku shkruante ku bënte ironi me goca që reklamojnë thojnë dhe bëjnë reklam thojnëve. Ndërkohë këto të fundit e bën Kylie, gjithkohës reklamon thojnë të sajtë trendet e fundit. E gjithë bota mbarë ka menduar se ky është një ngacmim dhe një diss kundrejt Kylie, dhe mbase kjo ishin arsyeja sepse Jordan e ka fshirë pastaj foton që është menduar si një ngacmim. Disa thonë që janë akoma shoqe, këto vazhdojnë akoma dhe thonë bëjnë njëra tjetrën. Hajde merre vesh se si është kjo çështje. Ndërkohë, Ariana Grande hap zemrën me ndjekësit e saj, po përjeton sukses pas suksesi në produksionet e saj muzikore. Së fundmi ka treguar që vuan nga një sëmundje që quhet, do të them, PSTD, që sipas informacioneve është në fakt është trauma që truri pëson pas stresit, e tjep makthe, probleme pa gjumësinë, ndryshime kujtese, halucinacione etj etj. Edhe djema pashaka shkruan Ariana Grande në foton ku tregon ndryshimet e një truri të shëndetshëm dhe trurit të saj, dhe nuk është herë e parë që ndan probleme të tilla me fansa dhe kjo e bën që të jetë edhe më e dashur, ndërkohë ju rikujtoj që albumi i saj vazhdon të jetë më i dëgjuari. I fundit lajm, që është edhe ai i preferuar i imi, ka të bëjë me Avicin. Një vit pas ndarjes nga jeta është publikuar një këngë e re, SOS, në bashkëpunim me Aloe Black. Unë kam dëgjuar jam larg se dje, edhe është jo vetëm që është një këngë shumë e bukur, duke lidhur edhe me historinë bëhet akoma dhe më shumë emotive, po klipi është një gjetje sepse klipi nga fillimi deri në fund përbohet nga mesazhe që fansat e muzikës së Avicit kanë shkruar për të. Domethënë, të gjithë ato që e kanë ndjekur për vite me radhë, që kanë dëgjuar muzikën e Avicit, kanë treguar se çfarë ndjejnë për muzikën e tij, kanë treguar për jetimet, se çfarë ndikimi ka patur muzika e tij tek jetës e tyre dhe ka mesazhe shumë simpatike nga ato të zakonshmit, tek ato të shumë ndjerit, tek ato të vuajturit, tek ato me ndjesi pozitive, i gjeni në klipin më të fundit të një ndër produksioneve që Avici me sa duket kishte në sirtar dhe mua më ka pëlqyer shumë dhe më ka bërë shumë emotive. Ndjekim bashkë.
Nëse keni vënë re, dje në InLife.al në Instagram dhe në Interval.al në Instagram, ne nuk kemi postuar pyetjet e zakonshme të përditshme që i sjellim për të pritur më vonë përgjigjet. Dhe dini pse se patëm një ide akoma më brillante. Gëzuar një. Se më kombinohet beston energy drink shi e molle me veshin sot, kështu që duhet ta mbajmë kështu afër shumë edhe të më bëni sa më shumë foto pamendje. Duhet ta keni parasysh këtë fundit. Tani, do vi pastaj se më shpërqendron. Dje kur un po pija kafe në mëngjes, a macchiato, a cappuccino, ku dëgjon çfarë ishte, se për mua mjafton të ketë kafeinë brenda. Nuk e di si është shtisur që jam, u derdh sheqeri, po u derdh kompletën në mënyrë të tmeshme. Dhe u thash, okej, po pyes njërë komunitetin tim të preferuar në Instagram, se çdo thot kur derdh sheqeri, dhe u bë nami. Dhe kur po e diskutoj edhe këtu në punë, Armendi i ndizet ajo llampa e mendime, thot, ja kush është tema që do të kemi nesër në emision tonë, do lexoj pse ishin shumë komente interesante që si kisha dëgjuar, thash, okej, ti ndajmë me njëri tjetrin. Nëse ju keni ndonjë ide çfarë thot kur derdh sheqeri, më thoni. Ka patur nga këto komente që thot që je smur. Faleminderit, ëh. Dhe Silda thot merr lek. Kur derë sheqeri do thot që merr lek. Amanti thot s'ka ters thot, është mirësi kur derë sheqeri. Floreta thot do thot që je sheqerve. S'ke nevojë për sheqer. Ndërsa Disiana thot është fat sepse sheqeri është simboli i ëmbëlsisë. Nuk e di thot Matilda, habere thot Migena, qofshin habere të mira. Simply styled fashion thot lek. Gena pastaj thot që sheqeri ti duket vetja hel para teje. Këto janë ato komente që vdesi lexoju, ju e dini. Gëzim thot Harisa, lek thot dikush tjetër, vin miq thot Ildi, bujrum. Grinchin më sa jamani, thon do t'i japësh lek Grinchit. Ti më zi vije kur isha këtu, jam lek tani që zvjen. Eltoni thot që kafeja dhet shumë e hidhur se herën e parë. Drenisa do të vinë për të kërkuar dorën për martes. Kemi kaluar ato pasa, më kejtë se që duhet. Mira thot do martohesh, do ka për shloto, thot Sandriti. Një lajmi mirë, thot jo, për në një fejes ndoshta, thot Sarti. Do thot që duhet të pastrosh, thot Orestia. Bëj kujdes herës tjetër, thot Dritani. Do me thënë që duhet të, do të shaj kamarierim, thot dikush tjetër. Po, në faktu në pastrova vetë me thënë drejtën, nuk shqyqyr mbaj faqëreta në qanë, dhe kamerjash nuk mori vesh fara atë incidentin që ndodhi, vetëm nëse kamerjeri më ndjek në Instagram, duhet a ketë kuptuar këtë fundit. Ndërsa Genti Deçka, e mbani mund Genti, me këtë të damë gjullë. Genti ka qenë ndër personajët më interesant që ne kemi patur në fillimet e televizionit këtu, edhe Genti që kthej përgjigje dhe thot, ters, kur të derdhe sheqeri është ters. Mua më kanë hedhur sheqer nga pas çdo ditë të parë të shkollës dhe prap cop cop thot Genti. Genti është një ndër aktorët më të mirë, kështu që nuk duhet të mbisni shfaqet ku shihni që një ndër aktorët e kastit është edhe Genti, çka më besoni këtë të fundit. Do të shkojmë tani tek Maroon 5, Sugar, meqense po flisnim për sheqer, një këngë që dedikohet dashurisë, edhe klipi është krejt spontan ku trunat e grupit janë shfaqur në ceremonitë martesore të disa çifteve nëpër Kaliforni. Ne ndjekim. Kjo është për Flavion. E përshëndet, unë s'kam bërë gjë Flavio, e di që unë e dua shumë. Gjuli është ai që po ta bën dhurat këtë muzikën në sfond. Gjithsesi, do sillim fal një minutë tani ku ju e dini ne përzitim personazhe ku brenda vetëm një minutë ato kthejnë përgjigje në lidhje me pyetjet që i hartoni, i krijoni i rini me ëmbëlsinë e saj. I përzgjedhuri ishte ai me cilën ju zgjoheni çdo ditë. Dhe nëse nuk zgjoheni me të bëni shumë gabim, duhet zgjoheni patjetër me kafeinën, me dozën e kafeinës që jep Flavio çdo mëngjes. Interesante historia që thash do t'ju tregoja është fakti që kishin folur me Flavio dhe e kishin mirë që do dëgjoni sot në mëngjes. Dhe më thotë i rini, Flavio sigurisht e kishte harruar fare që të bënte më fal një minutë. Me vënë taksia i si zotri, për ti kur nga televizioni, nuk e di se ku do ikte. Dhe në momenti që shej Irinin, shkëmben fatmirësisht në rrugë, thot, no, si fal një minutë, edhe kthehet, edhe gjiron si zotri Flavio, dhe ne e keni gati tani një video për ta thjellë. Një ndër personazhet që unë realisht e dua shumë për faktin që është jo vetëm shumë i talentuar, po edhe një djalë shumë pozitiv. Kështu që çfarë ka thënë Flavio që flet 2 orë ca, gati 3 orë në mëngjes, brenda 1 minute, ne zbulojmë tani. Hey Flavio, përshëndetje.
Përshëndetje. Sa alarme vendos në mëngjes për të zgjuar? Kam 2 në celular dhe 3 persona që më zgjojnë. Mendimi jot i parë sapo zgjohesh? A më duhet vërtet ikë edhe sot në punë? Si i bin të ftuarit që të zgjohen kaq herët për t'intervistuar? Me buzëqeshje dhe batuta dhe i them të gjithëve zakonisht një barcalet kur i telefonoj. Cila është intervista më e bukur që ka realizuar në kafein? Intervista më e bukur që kam realizuar në kafein ka qenë në fakt me një ministër që s'e them dot emrin se s'është më ministër. Kë personazh nuk do doje që ta ftoje më? Atë ministër. Personazhi që ti ke ndryshuar mendim pasi e ke intervistuar? Në fakt ka disa këngëtarë që kur i kam ftuar kam parë që kanë qenë njerëz shumë të zgjuar se ç'duken. Kritika më e madhe që i bën vetes? Që duhet të jem edhe më fani. A ishe shpesh intervistat e tua? Jo, kam tur. Kënga jote e preferuar që e luan edhe shpesh gjatë emisionit? Ka disa dhe unë zakonisht dashurohem për një javë të tërë dhe gjem gjatë një javë çdo ditë në kafein. A të pengon puna e mëngjesit në jetën e natës? Më pengon shumë edhe më rzitëm shumë fakt se kam ndryshuar komplet ritmi im i jetës. Ç'mendim ke për showbiznin shqiptar? Është i dobët edhe mund të ishte shumë më lartë, mund të ofronte publikut shumë më tepër, duke bërë ata vetë shumë shumë lekë dhe duke bërë punë shumë më të mira. Cili mendon se është Chelsea për të qenë një gazetar i suksesshëm sot? Integritet profesional dhe mbi të gjitha një pyetje thjesht që uroj që çdo kush që bën këtë punë t'ia bëj vetes. Cili është interesi i publikut në çdo histori caktuar, në çdo intervistë, në çdo gjë që quhet media? Cili është vesi më i keq i Flavios? Shumë cigare, shumë kafe dhe pak alkol. Do të numrojmë dhe do të gëzojmë për një sukses të radhës të Ronela Ajatit, e cila është energjike, simpatike, pozitive, e kemi shumë gjanë, edhe së fundi ka sillë këngën Pa Dashni. Në fakt, Ronela, muzika e Ronela Talenti i saj po del jashtë territorit shqiptar dhe ky është lajmi i mirë. Ka njoftuar që shumë shpejt do të vijë një intervistë ekskluzive që Ronela bën në një ndër televizionet e Lisbonës në Portugali, se nuk gaboj. Madje mund të ketë një bashkëpunim me një showgirl atje. Në Instagramin e saj ka ndarë një video të shkurtër nga intervista që do transmetohet. Ne e shohim pak, pastaj do presim kur të dalë plot intervista, jam e sigurt. Hello everybody, I'm Ronela Hayati and I am the next guest on the program Quem Sou Eu de Luciana Abreu. So, watch us. Ky ishte edhe teaseri që na shtoi dëshirën për ta parë dhe sigurisht do ta ndjekim intervistën e Ronelës, edhe do ju urojmë edhe më shumë suksese. Ndërkohë, Rina, një repre që shkakton shumë zhurmë në rrjet dhe mirë bën, është surprizuar shumë nga një fans i saj ditët e fundit, i cili ka guxuar më shumë se ç'duhet duke bërë një tatuazh të gjithin për reperen e famshme Rina. Nuk e di, do ta komentoj unë këtë video, ta shohim një çik. Okej. Okay. Ja ta shojmë, ka postuar vetë Rina si që shini, ka pa fjalë jam e shokuar, faleminderit shumë, kjo do thotë shumë për mua, shkruan Rina teksa publikon video në djalit që ka bërë tatuash portretin e Rinës. Ua, tua edhe unë, ndërko se veç me befasi e kemi sot këtë hapsirën e lajmeve, na ka befasuar edhe Lindita Halimi, e cila ka shumë pa kohë që është bënën, dhe trupi i saj është, Nuk di ç'të them. E kemi edhe fotot, ka zbuluar edhe se si arrin të jetë kaq perfekta. Ajo thotë që dikur vuan në fakt nga mbi peshë dhe na e dim gjithë këtë, por me punë dhe disiplinë ka transformuar fizikun e saj dhe sot ka linja 8 fit. Madje sapo ka lindur bebin, ajo është kthyer të bëj ushtrime dhe është ja, e shihni vetë. Shifë shkruaj, domethënë dhe depresionohu në një farë mënyrë teksa she lindon kështu në super form. I fundit lajm vjen për një tjetër shqiptare të famshme në botë që ne mezi presim që e gjithë bota mbar të dëgjojë për të, se është super talent. Është Ava Max, e cila ka performuar në Ellen Show. Shumë shqiptar po shkelin aty, edhe për të jemi të lumtur. Ka performuar këngën e saj të fundit Sweet But Psycho, edhe ka marrë shumë përshtypje pozitive. Ne kemi një pjesë të videos apo të gjithë performancën? Ok, ndjekim performancën, kthehemi pastaj në studio. Kam shtu me ndoli zëri magjik, ha? Se nëse së është transmituar, do t'a bëm nga filmin e emisioni, se zdoli kjo pjesa ku po këndoja. Oh, thank you, i kam dhurat.
si kam bler. Faleminderit. Tani, do bëjmë pak një countdown serioz fare të këngëve më të mira shqiptare për të përcjellë pastaj këngën më të suksesshme. Ndërkohë ju rikujtoj të votoni për këngën tuaj të preferuar në intv.com/top10. Dhe gjithashtu të dëgjoni Lekshit Top 10 që vjen të dielën në orën 11 para dite në In Radio në frekuencat 105.7. Në vendin e 10 ishte Gashi dhe Ledri me That's Mine, Ronela me Padashni në vendin e 9, në vendin e 8 Mike dhe Butrinti me Sajuna, Dafina me I'm on Man në vendin e 7, në vendin e 6 Tuna me Krejt mu kam për zi, Ghetto Gjizi me Amante në vendin e 5, në vendin e 4 Gjensila dhe Tiro Chako me Sekreti Im, në vendin e 3 Elvana Gjata me Tavolina e Mërzis, në vendin e 2 Tuna dhe Yll Limani me Adon Hala, dhe në vendin e parë është një këngë e cila është ngjitur me 2 pozicione nga java e shkuar, dhe është një këngë, domethënë nëse në top 5 ishin gjitha këngët kështu romantike, dese, të qeta, kjo ndryshon dhe përmbys krejt situatën. Kjo është merrni shoqjet dhe kërceni në shtëpi aty, mos merret vesh se çfarë bëhet, është fenomeni i gjithë vitit. Një vajzë që doli kështu nga hiçi dhe u bë ndër gati po bën 1 milion klikime, 1 milion si thuhet në Instagram, 1 milion ndjekës në Instagram, edhe është Most Wanted aktualisht, po flas për Tajna, që mblodhi gjithë shoqjet e veta, e duke kërcyer, duke bërë gala, solli një këngë krejt ndryshe nga ato që ishim mësuar ta dëgjonim, por që u preferua shumë, kjo është e sigurt. Kështu që për herë të parë është e para në Like Ship Top 10, ne sillim tani si kënga më e votuar nga të gjithë ju, është Tajna me këtë, vend i parë. Do merremi me sheqer, prap me sheqer do merremi. Ajo historia që mua model sheqeri kur pija macchiaton, që nuk e di fare se çfarë po pija të drejtën. Po të shumë cika kjo, edhe unë e vëra këtë pyetje në Instagram dhe ne vendosëm që të lexonim përgjigjet që ju më keni shkruar në Instagramin tim personal. Fatma vis poshtë me ato. Tani, çfarë do thotë kur të derdhe sheqeri me këto bestytnit po merreshim? Ka pas nga këto përgjigjet këshu që duhet hapësh një tjetër, Fatma. Dy tjera hapa, jo një. Klajtë do të ngjiten duart, pa më më, se nuk jo dha uj, ati sheqerit. Suaj do thot je, mbëll, o, oh, sa e qep. Të derdhe lekët të tenda, pu larkë qoftë, të lëbis nga vëndëmi. Do marrësh lek, thot Fabioni. Lek, Fatma, thot Kejda, do marrësh lek. Jam da sa do të që e fshin kamarieri, të them të drejtën e fshiva vetë. Jam aq vajzë mirë. Nuk e di thot Angela kur ta zbulosh ma trego. Shumica janë që do marr lek, Angela. Ka dasëm thot me glista, ndërsa Kristina thot ka sherr. Ledian thot që të ka sherr kamarieri kur ke ikur se duhet pastron tavolinën. Po e pastrova vetë pra tavolinën, se më çmendet. Asgjë thot Megi. Lek i madh thot Klea, pa kujdesi thot Exona. Dasëm thot Hyra. Do harxhosh lek, thot Mustafaj, një kushuriri i gësit thot të dridhën duart bëjnë e i vizit. Duhet në kushurim që kujdesën. Rena thot u bëvëm dipis, që tu deshë qeri, thot Rama, Romina thot që duhet hapësh një tjetër. Zihesh me vjerën, thot Elisa, të them të drejtën, kam frikë se e dua më shumë se të dashurin, është pak e pa mundur të zihem. Fat, thot Rubi, Samantha thot që do të shkoj jeta sheqer, Jesse thot që ti thua kamerit të sillni sheqer tjetër. Ndërsa një koment që më ka pëlqyer shumë jam shkrir, ishte ai i Sotirianit që thot: "Je me tension, por derisa s'ke arritur të hedhësh sheqerin në macchiato, do thot që të zhdridhur i çik dora." Bereqet të Ardita, duhet kesh kujdes e rë tjetër. Si mirë me shëndet, thot Mariani, do marrësh lajm të mirë, thot Kolla. Ermira thot, do më thënë, blidhe sa ashtu është turp, i amatore për kafe, thot dikush tjetër, Lek, thot Engji, edhe Borana, thot asgjë. Po që ishin komente interesante, ishin komente shumë interesante dhe më pëlqeu, kështu që ta bëjmë më shpesh të tilla pyetje në Instagram. Me që se po flisnim për sheqer, do ju sjellim një këngë sheqer gjithashtu, po ky sheqer gjerman, është ai Robin Schulz. Në mbyllit Fun Day do t'ju sjellim këngën e Taylor Swift Blank Space, që është shumë interesante, në fakt që i takon 2014-ës dhe ka bërë namin në një klip shumë të kuruar, kështu ajo do jetë kënga që do thotë zyrtarisht miru pafshim për këtë javë, do e përcjellim të premten. Unë shpresoj që të kaloni shumë bukur gjatë fundjavës edhe të qëndroni shoqërinë tonë në rrjetet tona sociale të paktën. Për shembull, ne jemi në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në websajtin intv.pikal, kështu që bëhuni pjesë e jona. Mos harroni ta bëni follow në ilive.pikal dhe mos u ankoni për gigabyte.
edhe për internet dhe për gjëra të tilla, se nëse je youth, e ke të kota, ankohesh, duhet jesh vetë të guximtar dhe të shiosh në maksimum golin e madh Vodafone Albania që është pa diskutim youth edhe youth share. Vetëm duke bërë share and win, duke bërë share kotin personal me miqë që mund të kesh aty që janë youthista, që janë njerëz që guxojnë edhe marrin dhurata të mëdha dhe gjëra të bukura, ti ke mundësi për të fituar 199 GB. Është çek e papare, me pak fjalë dhe në vdese, më mjafton ato as gigabajt dhuratë, paketa dhuratë, ose mjafton ato as giga cube dhe sy të zemra të bëjnë, por të jam shumë e sigurt se ky është mungesë joni për bashkët kam përshtypjen. Kështu që nëse unë kam thënë, nëse nuk e ke akoma youth në telefonin tënd si unë dhe gjithë njerëzit që guxojnë dhe i bëjnë ditët me energji dhe të bukura, nuk e kuptoj se ç'po bën. Edhe you can sit with us praktikisht, kështu që nëpërmjet giga cube mund të fitosh gigabajt minuta, SMS 10 GB bonus, dhe mjafton të guxojmë për të marrë gjithçka që na duhet nga ju dhe për të plotësuar ato dëshirat tona të kohës dhe epokës moderne nga Vodafone Albania. Kështu që të gjithë youthistat janë më së miri pritur dhe janë guximtarët më të preferuar të momentit, për të jemi të sigurt. Tani të dielën orën 11 jemi në Inner Radio 105.7. Na dëgjoni, dërgoni dhe video duke më dëgjuar, do i bëj share në Instagram, ti jeni i sigurt. Nesër shkoh shumë mirë, shijojeni maksimum. Të dielën më duket të bjerë shik, kështu që keni kujdes. Takohemi sërish të hënën në 15:00. Edhe fan day është gjithë për ju çdo ditë të javës për 2 orë. Kështu që ju qëndroni me ne, edhe dhuroni sa më shumë dashuri. Miropafshim. Boom, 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 boom